pjesa më e madhe e tifozëve italian kanë atë mendjen se ndryshimi i madh ka ardhur te sporti. Nuk është më ajo Italia që Italia që u vendos në mbrapa. Katanaçës. Italia tani nuk ka më parkim autobus. Tani Italia është në 2/3 të fushës e sipër. Do të thënë, po diskutohet, ka fantazi, ka përkthelje topi, ka daljet në krah, ka krosime. Ka frym gubi Italia këtë vit, mendoj unë. Mancini, për hir të vërtetës, ka një dorë të mrekullueshme te ky ekip. Frym grupi, shkrirje talentesh, të gjithë bashkë janë bërë një binom që për hir të vërtetës është Italia që na ka dhuruar spektaklin deri tani.